Rruga që lidh qytetet Gjakove Tropoj, rrjedhimisht Kosovën me Shqipërinë, nga sot mban emrin e liçvanësit amerikan Elliot Engel. Përurimi i rrugës u bën në shenjë falënderimi për angazhimin e tij të vazhdueshëm për çështjen shqiptare në Ballkan. Zoti Engel tha se do të vazhdojë të jetë gjithmonë mik i shqiptarëve dhe të punojë në të mirë të tyre. It's really quite an honor to have. Është me të vërtetë nderi veçantë kur diçka me emrin tënd dhe ti e gjallë ta shohësh, sepse kur të vdesësh është e mrekullueshme, por nuk arrin ta shohësh. Më lejoni të falenderoj miqtë e mi, Heri Bajraktari dhe Rustem Geci dhe të tjerët që më kanë njoftuar me popullin e mrekullueshëm shqiptar. Unë u them miqve të mi në Washington e New York se mund të udhtojnë kudo rreth botës duke qenë amerikan, por se askund nuk do të trajtohen aq mirë si nga miqtë tanë shqiptar, tha zoti Engel. Liçvënësi amerikan po qëndron në rajon në një vizitë disa ditë, gjatë të cilës ishte në Beograd dhe në Luginën e Preshevës, ndërsa të njëjtën në mbrëmje mori pjesë në përurimin e ndërtesës së ambasadës amerikane në Prishtinë. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta tha sot se zoti Engel është përfaqësues ideal i miqësisë së pathyeshme shqiptaro-amerikane. Me njëjë më të madhe bashkive të Tropojës dhe të Gjakovës, që kanë vendosur kësaj rrugë emrin e Elliot Engelit, po unë jam i sigurt që emri Elliot Engelit është i vendosur në çdo zemër shqiptare që rre Shqip, këtu në Malçinë e Gjakovës, në New York, në Shqipëri, Kosovë, gjithë trojtona dhe kudo në botë. Kryetari i komunës së Gjakovës Ardian Gjini dhe kryetari i bashkisë së Tropojës Besnik Dushaj vlerësuan lart angazhimin e zotit Engel për popullin shqiptar. Duhet me thonë që për shkak tuin edhe për shkak Shteteve të Bashkuara të Amerikës, gjaku i dëshmorëve tonë, gjaku i vajzave dhe djemve nuk ka shku këtë. Dhe nështë Amerika, ajo që ka bo që ai mund, ajo sakrificë e madhe, ai gjak i dëshmorëve, sot tjeti kurëzum me lirin dhe me pavarësin e Kosovës. Populli i Kosovës, gjithë shqiptarët ku dhe që janë nuk kanë me harru kur, ne nuk do të harrojmë kur, këtë emën do të ambajmë me nderë. I ndjeshëm dhe i dukshëm është kontributi i kongresmenit Engel për mbrojtjen e drejtash shqiptarëve dhe në hapësirat e tjera balkanike. Në qoftë se do të përpiqeshim qëndimes, solidaritetit dhe humanizmit pa shoqë amerikan, ndaj shqiptarëve, të jetë një ftyrë, atëherë pa dyshim, kjo ditë ishte ftyra e miku tonë të madh dhe të sinqertë, Elliot Engel. Rruga cila tashmë mban emrin e liçvënësit amerikan Elliot Engel, i cili është një mik i madh i shqiptarëve dhe mbështetës i fuqishëm i zgjidhjes së çështjes së Kosovës, i shtohet listës së rrugëve, bulevardeve, busteve, shtatorëve të ndryshme që janë në Kosovë në shenjë të mirënjohjes ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, roli të cilave vlerësohet i pazëvendësueshëm në zhvillimin e Kosovës dhe pavarësinë e saj. Për zërin e Amerikës, Edira Vllaca, Tropojë.